Jemi në një pikë shumë strategjike ku kemi për shitje dy villa binjake. Jemi shumë afër me restorantin e njohur Apollonia, ku i kemi këto dy villa. Kjo është villa e parë, është identike sikur villa binjake tjetër. Është e organizune mjaft mirë. Në qëndrimin ditor, këtu që shihet, ka një pamje shumë të mirë. E çfarë pamje, kur dalim jashtë edhe do ta shihni. Janë dy tresha shumë praktik, mund edhe të shtrihen për fjetje. E kemi fotelen këtu, kaminin, televizionin, komplet villa është e ndërtune me nga dy materiale që i rezistojnë kohës. Gurit masiv dhe drurit. Gja që edhe villa është e tillë për me t'jap ty një rehati gjatë pushimit tuaj në malet e bukura të Presovicës. Kuzhina është e trajtune po ashtu që ti përkojmë edhe me ambientin jashtë. Poshtë i kemi me gjelbërt, mënyrë që edhe pisha është e tillë, ndërsa lart janë imitim druri. Komplet villa ka rrezatim gjatë tërë ditës e rrok dielli. E ky është qypi i Bablokut. Është antik, njëjtë sikur çdo cep i kësaj ville. Shkallët janë shumë praktike, janë nga druri dhe metali. Në katin e parë të villës i kemi edhe tri dhoma gjithsej të gjumit. Secila dhomë është e mobiluar me shtrat dopio. Kjo është vetëm njëra dhomë e gjumit, sikur kjo i kemi edhe dy të tilla. E për dallim nga ato dy dhoma tjera, kjo dhomë e gjumit e ka edhe pamjen ende ma të bukur. Tash do ua zbuloj. E kjo është pamja e dhomës së çiftit. Shihni. E afër dhomave është edhe banjo, përveç kësajna është edhe një poshtë. E këto janë villat binjake, në lartësi mbidetare mbi 1200 metra. I kemi ndërtu me shumë finesë. Mund ta vreni edhe nga pamja e jashtme, por ashtu edhe nga pamja e brendshme. Të dy villat kanë trajtesë të njëjtë, metrazh të njëjtë nga 270 metra katror, të ndërtuara në parcelë prej 3.5 ari. Aja çka e karakterizon këto dy villa, përveç ndërtimit, finalizimit, është edhe pamja spektakulare nga këtu e në pafundësi, komplet pamjen e ki të hapt e të papenguar. Deri me tani, këto villa ne i lëshojmë me qira ditore për të gjithë ata që kanë pas interes me qëndru për pushim në Brezovicë. Tani e ki mundësin me i ble, n'dash i përdor për veti e familjen tuaj, por pse jo edhe për qiradhënie. Çmimi për të dyjat është 590.000 euro. Janë me leje ndërtimi dhe fletë poseduese. Na kontaktoni.